Gjinoshtë janë 2-3 qytete mrena, një vëndi që dhe janë 2 mure, edhe fmi do lindi mrena ati qytetit, tani dalim të ajo konkluzion që du të flasë që inteligjenca artificiale dhe pjesa teknologjisë aty do jetë më shpesë në gjithë botën, pse? Në atë projekt që kam lexuar unë, do jetë që edhe makinat do jenë si fataskend, që do fluturojnë, si do funksionojnë, me fushë magnetike. Disa e duket e pa mundur, por Emiratet e Bashkuara po e bën të mundur, sepse është një investim shumë i madh. Okay, bie jetë një realitet dhe një jetë paralele tani se. I realiteti jetë paralele pa... mund të thoni, po aty do janë, aty do njerëz do evoluojnë me pak fjalë. Pse po e bëjnë sepse. Si shikoni këtë, kjo është e frikshme pak. Je dakord me këtë vizion të së ardhmes? Shikoni, ka disa gjëra, vizioni të ardhmes, shiko, asnjëherë nuk ka ndonjë shkencë si parashikon të ardhmen deri në fund. Absolutisht. Por ama një gjë është që gjitha këto tendenca çojnë drejt zhvillimit të ardhmes dhe teknologjia kam përshtypjen që mund mos jetë përgjegjëse drejt për drejt siç duam ne kur ka raste që kemi një teknofobi edhe në Shqipëri që i vëmë qyrkun e përgjegjësive, ja vëmë rrjeteve sociale dhe ato po na prishin fëmijët, po na prishin jetën, po na shkatërrojnë këtë pra. Jo, më jo, prindrit nuk jo, nuk investojnë kohë te fëmijët e tyre. Unë zakonisht përdor një tezë të Çehovit. Që ovi thot diku, nuk të vret pistoleta vetë, vëre pistoleta mbi tavolinë, nuk të vret, duhet ta marrësh ti që të vrasësh, vetën apo të vrasësh, kështu është teknologjia, pra kultura e teknologjisë. Po ju them vetëm një fakt, vetëm pandemia që ndodhi në gjithë globin, i dha një impuls të replerës së teknologjisë. Për shembull, filluan forma të reja që tani e keni parë komunikoj me Skype tani, për shembull, se kam parë të jetë në nëpër studio. E kam Skype mirë se e përdorën, por kishte doli Zoomi, pra po, 6 veta për njerëz. Jo vetëm ajo, po doli filloi puna nëpërmjet telepuna, filloi telelearning të mësuarit nëpërmjet tyre. Pra këto janë arritje shumë të mëdha që akselerojnë informacionin. Megjithatë, shoqëria nuk ka nevojë vetëm për informacion, sepse informacioni ka vlerën deri diku. Absolutisht unë e kuptoj që informacioni është dije dhe dija është pushtet. Pra në një farë mënyrë këto mjete të bëjnë ty më të pushtetshëm ndaj informacionit. Profesor, ti këtë e sheh si agjendë apo si diçka që erdhi rastësisht në jetën tonë? Jo, unë jam partizani i tezës deterministe që përgjithsisht në shoqëri nuk ka gjëra të rastësishme, ka gjëra që i kërkon zhvillimi. Dhe unë mendoj që zhvillimi teknologjik. E kam fjalën edhe çfarë ndodhi me ardhjën e Covidit, ëh? Po sigurisht, edhe me atë çfarë ndodhi. Shikoni, vetëm një gjë ka që me...